48 orë nga aktiviteti i kaluar, PSD rikthehet në aksion. Kësaj radhe ca kytyre ishte ndërtesa qeverisë së Kosovës. Me disa batani, aktivistët e kësaj partie ju afruan objektet afër së cilës qëndronin edhe pjesëtarët e policisë së Kosovës. Këta fillimisht larguan flamujt e Kosovës nga shtizat për t'i zëvendësuar ato me batanie. Në aksionin simbolik të quajtur Qeveria Kurti, këta treguan edhe qëllimin e tyre përmes këtij aktiviteti. Sikur se flamuri bardh, i cili është simboli i dorëzimit, qepja që kemi vendosur, qepet që kemi vendosur sot këtu, janë simbol i dorëzimit të qeverisë Kurti përballë problemit me energjinë elektrike. Ky aktivitet që vije si rrjedhoi rikthimeve të reduktimeve të energjisë elektrike është vazhdimsi e kritikës së tyre karshi qeverisë. Kjo e fundi sipas Kuqit është në shërbim të plotë të kecit. Kemi qytetarë të cilët mërdhin se ftohti. Kemi biznese të cilat nuk mund të operojnë pa energji elektrike. Kemi reduktime të pa paralajmuara. Thonin se do t'i kemi 2 orë mungesë energjisë elektrike në vend, ndërsa kemi zona rurale, besa edhe në qytet, me deri në 10 orë reduktim të energjisë elektrike. E ku një ditë më parë, kryeministri Kurti numëroi sukseset e qeverisë që a ju dhëgj, antarët e PSD-s po numërojnë dështimet si pas tyre. Një keq menaxhim pandemisë, një rritje enorme të çmimeve, pra të inflacionit, dhe pjesa e tretë e cila po e përmbyll këtë vit është teftoti dhe mungesa e energjisë elektrike. Sigurisht që qiriri dhe qepja do të jenë simboli këtij dimri të ftohtë. Reduktimet me energjinë elektrike u kthyen të mërkurën në Kosovë, ndërsa nuk dihet se deri kur do të vazhdojnë.